Zonja dhe zotrin mirëmbrëma, është edicioni qendror informativ në News 24 e përcjellim bashkë me kolegun Edvin Peçi. Mirëmbrëma, shikues nderuar, së bashku me kolegen Nisida Tufa do ju njohim fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës. News 24 zbardh letrën që presidenti Meta i drejton KLG-s dhe gjykatës së lartë për largimin e Ardian Dvoranit si antar i gjykatës së lartë edhe nga kryesimi në vijim i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Sipas Metës, qëndrimi i Dvoranit në detyrë është në kundërshtim me ligjin. Prokuroria e Durrësit po heton vrasjen e vëllezërve Haxhiaj, duke bashkuar me dosjen e një vrasje tjetër që ndodhi në këtë qytet muajin e kaluar pasi sheh të përbashkëta mes dy krimeve dhe dyshon se ato janë kryer nga e njëjta dorë. Në Lezhë është arrestuar autori vrasjes të dy fish, ndërsa i vllai është shpallur në kërkim pasi ndihmoi në fshehjen e krimit. 40-vjeçari Aleksandër Përdoda kishte qëllim të qellonte rapsodin Kol Murrani për një tokë në fshatin Lalm, por plumbat kapën edhe Preng Simonin. Punojësi një fast foodi në rrugën Myslimshyri në Tiranë është plagosur me thik nga kolegu i tij dhe shkak është bërë paga e luftës që dy të rinjt kanë marrë gjatë kohës të izolimit, ndërsa në Shkodër është plagosur me dy plumba një 50-vjeçar. Gjykata e posaçme e apelit e shtyu shqyrtimin e ankimimit të ish-ministrit Tahiri për më 13 maj, pasi nuk e vlerëson si çështje emergjente. Nga ana tjetër, avokatët e Jael Çelës kërkojnë përjashtimin e trupit gjykues. Shkon në 30 numri viktimave të Covid-19 në vendin ton pasi natën e kaluar ndroi jetë një 52-vjeçar i intubuar prej 8 ditësh. 14 persona janë prekur orët e fundit nga virusi, ndërkohë që 2 të infektuar ka edhe në paraburgimin 302. Teksa në vend ka rifilluar punë kategoria e dytë e bizneseve, qeveria ka krijuar task force-ën e cila do të kontrollojë nëse bizneset i zbatojnë protokollet e sigurisë. Nëse masat nuk zbatohen, për bizneset do të ketë ndëshkime. OPSH ju ka bërë thirrje vendeve të botës që të vijojnë, të gjejnë, izolojnë, testojnë dhe trajtojnë të gjitha rastet me koronavirus. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë njoftuar rritje të konsiderueshme të testeve për koronavirusin. Ju njohim tani më gjerësisht. Në fakt do të shkojmë drejt për drejt me ministren e arsimit Besa Shahini. Arsyeja sepse nuk mund të hapim të gjitha shkollat ka të bëjë me numrin e madh të nxënësve që kemi në shumë shkolla dhe pamundësinë që kjo paraqet në ruajtjen e distancës sociale mes nxënësve. Gjithashtu, siç e dini, për shkak të tërmetit, kemi një numër të shkollave që janë dëmtuar dhe jemi detyruar që një numër të nxënësve t'i kalojmë në shkolla me 2 turne. Kjo pamundson higjienizimin e të gjitha shkollave pas çdo përdorimi. Kështu që vendosëm të hapim shkollat vetëm për gjeneratën e maturantëve, duke i shpërndarë nxënësit në të gjitha klasat e shkollave të tyre, në mënyrë që të sigurojmë distancën mes tyre minimum 1.5 metra mes nxënësve, ashtu siç parashihet nga rregullat e institucioneve shtetërore, dhe që numrin e nxënësve në klasë të mos e kemi më shumë se 10 deri në 12 nxënës, apo maksimumi 15 në hapësirat që kanë shkollat kur ofrojnë klasë më të mëdha. Që të realizojmë një numër kaq të vogël të nxënësve në klasë, do të përdoren edhe disa shkolla nëntëvjeçare në afërsi të shkollave të mesme. Institucionet e varësisë të Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë kanë hartuar plane të detajuara të shpërndarjes së nxënësve nëpër klasa dhe shkolla. Listat emërore do të komunikohen me drejtues të shkollave dhe përmes tyre me nxënësit, që të mos ketë dilema se në cilën shkollë apo klasë do të vjon mësimin secili maturant. Instituti i Shëndetit Publik, në bashkëpunim me specialistët tanë dhe duke u bazuar në modelet që tashmë po zbatohen në vendet që kanë hapur shkollat, ka hartuar një rregullore për sjelljen e nxënësve në shkollë, duke aplikuar distancimin social në përpikri dhe higjienizimin ditor të ambienteve shkollore që duhet ta sigurojnë stafi i shkollës. Rregulloria ka mirë të detajuar oraret specifike të hyrjes dhe daljes në shkollë dhe nga shkolla, ruajtjen e distancës, mbrojtjen e nxënësve, kushtet higjienike, formatin e qëndrimit dhe mësimit nëpër klasa, si dhe lëvizje në ambientet e brendshme të shkollës që janë të minimizuara në maksimum. Kjo rregullore sapo të mbyllet nesër pas nesër dhe të publikohet, do të ndahet me të gjitha bashkitë, që ato të mund të bëjnë dezinfektimin në kohë dhe do të printohet për secilën shkollë
që secili nxënës, mësues apo staf i shkollës të mos ketë dilema për rregullat që duhet zbatuar gjatë qëndrimit në shkollë. Kemi bërë një punë aq të mirë duke qëndruar në shtëpi, duke mësuar nga shtëpia, saqë kemi minimizuar infektimin e qytetarëve me koronavirusin e ri, ndaj edhe kjo hapje pjesshme e shkollave duhet gjithsesi të mirëmbajë këtë arritje të mirë që e kemi arritur së bashku. Mirëqenia e nxënësve tanë është gjëja më e rëndësishme për ne tani. Dhe këtu nuk po flas vetëm për shëndetin fizik, po flas edhe për shëndetin emocional, psikologjik të nxënësve, dhe nga që po jetojmë dhe punojmë në kushte të vështira, do jemi shumë të kujdesshëm me të gjithë. Përveç shërbimit psikosocial shkollor, që është në dispozicion të gjithë nxënësve edhe sot përmes formës online, kemi vendosur gjithashtu të reduktojmë tutje punën që maturantët do të bëjnë para provimit të maturës. Nga data 4 maj, duke filluar fillimisht me mësim nga shtëpia dhe pastaj kalim në shkollë datën 18 maj, puna me maturantët do të fokusohet në provimet e maturës shtetërore. Drejtorët e shkollave, duke filluar nga sot, do të hartojnë programet për secilën shkollë të mesme që të mundsojnë këtë përqendrim të nxënësve në lëndët e këtij provimi të rëndësishëm. Provimet e maturës nuk do të përfshihin temat e zhvilluara në kushte shtëpie, pra janë të ndërtuara mbi bazën e koncepteve të zhvilluara në klasën e 10, 11, si dhe klasën e 12 gjatë kohës sa kemi qenë në shkollë. Së bashku me partnerin ton Akademi.al, me mbështetje edhe të UNICEF, kemi xhiruar qindra video me zgjidhje detyrash në matematikë dhe shkenca, të cilat do t'i publikojmë në gjitha kanalet tona, duke përfshirë edhe radio-televizionin shqiptar. Kjo është një përgjigje ndaj një kërkese të vazhdueshme të maturantëve që të ketë sa më shumë detyra, ushtrime që mund t'i ushtrojnë para se të futen në provimin e maturës. Provimet do të realizohen mes datave 8 dhe 18 qershor, duke zbatuar rregulla strikte jo vetëm për të ruajtur shëndetin e nxënësve, por edhe integritetin e provimit. Kemi vendosur të bëjmë lehtësira në përmbajtjen e provimit, por do të kemi zero tolerancë për kopimin. Rregulloria maturës që kërkon nga nxënësit të mos vinë me telefon në provim dhe kërkon nga administratorët që të administrojnë përpikëri provimin e maturës do të zbatohet në mënyrë strikte. Si përmbyllje e pjesës që i takon maturantëve, jemi të bindur se kthimi i maturantëve në shkollë dhe mbajtja e provimit të maturës janë të domosdoshme, që nxënësit të mund të mbyllin në mënyrë të denjë ciklin e arsimit parauniversitar dhe që gara për universitet jetë sa më e drejtë mes tyre. Nxënësit e tjerë nga klasat e 1 deri në 11 do të vijojnë mësimin nga shtëpia deri me datën 29 maj 2020. Pra, transmetimi në radio-televizionin shqiptar dhe komunikimi online mes mësuesve dhe nxënësve do të vijojë deri me këtë datë. Vlerësimet përfundimtare do të mbyllen 2 javët e para të qershorit nga mësuesit nëpër shkolla ku dhe i kanë regjistrat, duke u bazuar në notat që janë marrë deri me datën 9 mars, kur i kemi mbyllur shkollat, dhe duke marrë parasysh edhe vlerësimet në kushte shtëpie, por këto të fundit vetëm në qoftë se ndihmojnë dhe jo penalizojnë nxënësit në përmirësimin e notës. Edhe në lidhje me këtë, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, më konkretisht agjencitë tona që merren me cilësinë e arsimit parauniversitar, do të nxjerrin udhëzime më të detajuara për mënyrën se si do të përfundojnë notat. Dhe kjo nuk është vetëm një udhëzim që i ndihmon mësuesve për të mbyllur notat, por është edhe një transparencë që ofrojmë për gjithë nxënësit dhe prindrit të kuptojnë se si do të përmbyllet ky proces. Më vjen mirë që deri tani, për sa i përket mësimit të zhvilluar në kushte shtëpie, kemi patur një ecuri pozitive. Siç e dini, 97% e nxënësve tanë janë përfshirë në komunikim online me mësuesit e tyre dhe mësuesit kanë prodhuar rreth 1.2 milion minuta selfie video me shpjegime të mësimeve dhe përgjigje ndaj pyetjeve të nxënësve. Nxënësit që nuk kanë patur pajisje digjitale për të vijuar mësimin online, po furnizohen me telefona smart dhe me tableta, fal një donacioni shumë bujar të fondacionit Vodafone Albania. Falenderoj përzemërsisht çdo mësues, nxënës dhe prind që u angazhua në çuarjen deri në fund këtij viti shkollor shumë të vështirë. Përkundër që viti shkollor do të mbyllet në qershor për gjithë juve, puna jonë nuk mbyllet në qershor. Këtë verë po planifikojmë që shkollat i vëmë në dispozicion të më të vegjëlve, duke ofruar kurse verore argëtuese,
por edhe edukative, që jo vetëm ndihmojnë me mësimin, por edhe me kthimin në normalitet të fëmijëve që kanë dajur mbyllur në shtëpitë e tyre për shumë kohë. Për këtë ju njoftojmë në vijim edhe duke parë gjendjen e sigurisë së shëndetit publik. Gjithashtu, planifikojmë inqizimin e leksioneve me Akademi.al dhe partnerë tjerë për transmetim në radio-televizionin shqiptar. Shtatori do të na gjejmë me një repertuar të shtuar të lëndëve që do të mbulojmë me këto transmetime. Që kjo të funksionojë siç duhet, edhe në përgjigje të kërkesave tuaja, për vitin 2020-2021 do të hartojmë plan programet lëndore në mënyrë të qëndërzuar, pra jo me bazë në shkollë, që secili mësues të nxënës të mbulojë të njëjtat tema në të njëjtën kohë, dhe të mos ketë diskrepanca mes nxënësve dhe mësuesve që përdorin libra të ndryshëm. Shtatori do të fillojë me përsëritjen e temave që janë zhvilluar nga shtëpia, para se të vijojmë me kurrikulën e vitit tjetër. Dua të përsëris edhe një herë, kam thënë edhe më përpara, nëse ka prindër dhe nxënës që ndihen se nuk kanë marrë mjaftueshëm mësim si vjet, duan ta përsërisin vitin, duan të qëndrojnë edhe një vit tjetër me temat që kemi zhvilluar si vjet, kanë të drejtën të kërkojnë që ta përsërisin vitin shkollor, por duhet na njoftojnë sa më parë që është e mundur. Kjo vlen edhe për maturantët. Mësimi nga shtëpia definitivisht ka ndikuar në rritjen e kapaciteteve tona digjitale, ndaj duam të shfrytëzojmë këtë momentum për ta përfshirë formën e mësimit online si dhe mësimin që kemi bërë përmes transmetimeve në televizion në punën tonë të zakonshme në shkolla. Por më shumë për këtë, si dhe për detajet e përfundimit të vitit akademik për arsimin e lartë, ju njoftojmë në vijim që të mos e ngarkojmë këtë komunikim me më shumë informacion se sa që mund të kemi. Do të përsëris edhe një herë 4 elementet kryesor të mbylljes së vitit shkollor. Shkollat hapen për maturantët nga 18 maj deri me 5 qershor nën rregullat strikte të higjienës dhe distancimit social. Provimet e maturës bëhen nga 8 deri 18 qershor, më të reduktuara sipas plan programeve të reja. Provimet e klasave 5 dhe 9 anulor dhe mësimi online vijon deri me 29 maj, 2 javët e para të qershorit, pastaj shfrytëzohen për mbylljen e vlerësimeve të fundvitit. Nëse ka ende paqartësi, mos u shqetësoni, do kemi komunikim editore në ditët në vijim. Vijoni na shkruani si gjithmonë në rrjetet sociale, në faqen zyrtare time në Facebook dhe në Instagram, ne ju kthejmë përgjigje përmes videomesazheve. Faleminderit që keni qëndruar në shtëpi. Faleminderit që jeni angazhuar në mësimin nga shtëpia dhe faleminderit për vëmendjen sot. Mirupafshim. Kemi ndjekur drejt për drejt ministren e arsimit Besa Shahinaj, sikurse kishte përmendur qeveria që në fillim javë do të merrej vendimi për shkollat, është marrë vendimi, do të hapen shkollat vetëm për maturantët dhe mësimi do të nisë në datën 18 maj, viti shkollor do të mbyllet në 20 qershor. Anullohen provimet për klasat e 5-ta, për klasat e 9-ta dhe për të gjithë pra përveç maturantëve, mësimi do të fillojë në shtator. Ndërkohë që do të vijojë online për të mbyllur dhe për të mos djegur vitin shkollor, siç e tha ministri Shahini, në një moment më vonshëm do të merret një vendim apo do të jepen edhe direktivat përkatëse në lidhje me arsimin e lartë, pra me universitetet. Ne do të vijojmë tani me informacionet tona të ditës. News 24 zbardh letrën që presidenti Meta i drejton KLG-s dhe gjykatës së lartë për largimin e Ardian Voranit si antar i gjykatës së lartë dhe nga kryesimi në vijim i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Sipas Metës, qëndrimi i Voranit në detyrë është në kundërshtim me ligjin. Përplasja mes Metës dhe Voranit rikthehet pikërisht në kohën kur tonet mes presidentit dhe kryeministrit janë zbutur ndjeshëm. Përplasja mes presidentit Ilir Meta dhe kreut të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Vorani ishte kryefjala e politikës në vend deri në momentin kur në Shqipëri u konfirmua rasti i parë me COVID-19. Kreu i shtetit e kallzoi Voranin për shkelje të kushtetutës së ligjit në lidhje me listat e kandidatëve për antar të gjykatës kushtetuese dhe i kërkoi Spakut hetimin e tij. Aksioni i presidentit shkoi deri atje sa Ilir Meta vendosi të zbriste në shesh në manifestimin e 2 marsit, që siç tha e bëri në mbrojtje të kushtetutës dhe kundër grushtit të shtetit. Pas situatës së krijuar në vend nga përhapja e COVID-19, kjo çështje thuajse u harrua, por pikërisht në momentin kur tonet mes kreut të shtetit dhe kryeministrit Edi Rama janë zbutur ndjeshëm, rikthehet në vëmendje, kjo për faktin se Ilir Meta ka vënë në lëvizje Këshillin e Lartë Gjyqësor përmes një dokumenti
që ka në fokus pikërisht Ardian Dvoranin. Me shkresën e datës 10 prill 2020, kreu i shtetit i drejtohet qeverisë së gjyqësorit si institucioni i emërtesës së anëtarëve të gjykatës së lartë dhe i adreson problematikën sipas tij të krijuar nga vazhdimi i qëndrimit në detyrë i Ardian Dvoranit. Ai thotë se Dvoranit i ka përfunduar mandati në 2014, po për shkak të zhvillimeve theksoni Ilir Meta, Dvorani mbeti në detyrë dhe ka hyrë në vitin e 16 të ushtrimit të saj, në shkelje të çdo parashikimi kushtetues. Por nuk kushtet kur në gjykatën e lartë në muajin mars u emëruan 3 anëtarë e rinj nga radhët e jo gjyqtarëve, Sokol Sadusha, Ilir Panda dhe Ervin Pupe. Presidenti thotë se Dvorani duhet të largohet. Nga procedura ndjekur nga KLG-ja, e cila u finalizua nga Presidenti i Republikës me emërimet e propozimeve të sjella nga KLG-ja dhe bërjen e betimit nga secili prej 3 anëtarëve të rinj të kësaj gjykate, rezulton se vakanca e mbajtur deri tani nga zoti Dvorani është plotësuar me gjyqtarin zëvendësues e përpasoj qëndrimi i mëtejshëm në detyrë i zotit Dvorani ka përfunduar de facto dhe de jure. Ilir Meta thotë se këtë shqetësim po e vë në dukje për faktin se qëndrimi në detyrë i Dvoranit në kundërshtim me ligjin do të prodhojë efekte negative në të ardhmen. Presidenti i Republikës vlerëson se adresimi i problematikës së mësipërme ka rëndësi thelbësore për të siguruar organizimin, funksionimin e plotë dhe të qartë të gjykatës së lartë, me qëllim që në këtë fazë të ripërtëritjes së saj të mos lihet asnjë mundësi që jo vetëm funksionimi i saj, por edhe korrektësia e proceseve gjyqësore të mos sënohen dhe të mos shfaqin defekte të rënda në kuptim të procesit të rregull ligjor, që mund të sjellë pasoja të rënda e të parikuperueshme për to në të ardhmen, që vijnë përmes shqyrtimit të ankimeve në gjykatën kushtetuese dhe në gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit. News 24 ka mësuar se në mbledhjen e së hënës Këshilli i Lartë Gjyqësor ka debatuar lidhur me këtë çështje dhe me 6 vota pro dhe 5 kundër i është kërkuar mendim Ardian Dvoranit. Ai ka afat deri të mërkurën të japë argumentat e tij dhe më pas fati i Dvoranit mbetet në duart e qeverisë së gjyqësorit. Prokuroria e Durrësit pëllheton vrasjen e vëllezërve Axhiaj duke e bashkuar me dosjen e një vrasje tjetër që ndodhi në këtë qytet muajin e kaluar, pasi shet të përbashkëta mes 2 krimeve dhe dyshon se ato janë kryer nga i njëjta dorë. Policia e Durrësit është kthyer sërish ditën e sotme në vendin e ngjarjes ku ekzekutuan 2 të rinj të vëllezër me njëri tjetrin, Viktor e Besmir Haxhia, banor të lagjes numër 15 në Spitalet të Durrësit. Policia sot ka pyetur dhe ka marrë dëshminë e tregtarëve të makinave, por edhe banorëve përgjark tregut të automjeteve pikërisht këtu ku ndodhi dhe ekzekutimi i tipit mafioz. Janë pyetur dhe shoqëruar në polici më shumë se 40 persona rreth ngjarjes së rëndë që ndodhi pas ditën e së hënës pranë Shëmbllashit në Durrës. Po ashtu janë sekuestruar edhe kamerat e sigurisë, por ato nuk kanë mundur të fokusojnë targat e Toyotës gri që i priste 2 autorët pasi ekzekutuan 2 vëllezërit Haxhia. Gjurmët e ekzekutimit janë ende të freskëta, ndërsa policia e Durrësit ka mbledhur në vendin e ngjarjes 65 gëzhoja të zbrazura nga karikatorët e 2 kalashnikovëve të ndryshëm. Pikërisht në mes të rrugës ka ndaluar automjeti tip Golf me të cilin e udhëtonin 2 vëllezërit Haxhia, njëri prej të cilëve biznesmen i njohur, prind i një fëmije, ndërsa vëllai tjetër kishte marrë licencën e avokatit vetëm pak kohë më parë. Në mes të rrugës, të 2 vëllezërit janë ekzekutuar në mënyrë barbare, ndërsa 2 autorët të cilët dyshohet se kanë lëvizur në këmbë, kanë dalë nga një prej vendeve ku qëndrojnë makina të parkuara, janë larguar pak metra më tutje ku i priste edhe një automjet tip Toyota ngjyrë grime të cilin janë larguar nga vendi i ngjarjes. Është qelluar në 3 anë, ku vetëm në pjesën ballore të automjetit është qelluar të paktën 37 herë në drejtim të 2 vëllezërve, ndërsa plumbat e 2 kalashnikovëve të përdorur janë vënë re të paktën edhe në 3 automjete të tjera të cilat qëndrojnë të parkuar në anë të rrugës. 2 vëllezërit nuk kishin precedent penal në vendin ton, ata sapo kishin rihapur aktivitetet e kompanisë së karrotrecave dhe pikën e këmbimit valutor, të mbyllura për shkak të situatës së krijuar nga Covid-19. Nuk përjashtohet pista e akmarrjes për borxhe të pashlyera, por edhe ajo e trafikut të drogës. Pasi burime bëjnë me dije se Besmir Haxhia ishte pjesë e këtij rrjeti. Sipas hetimeve dyshohet se edhe kjo vrasje të jetë kryer nga e njëjta dorë që ekzekutoi në 2 mars të këtij viti të rinjt Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia.
Prokuroria e Durrësit ka ngritur një pistë të re hetimi duke e bashkuar dy dosjet, pasi mekanizmi i vrasjeve për ngjan dhe po ashtu dy vëllezërit Haxhia kishin marrëdhënie miqësore me dy viktimat e para. Shkoza dhe Avdia u ekzekutuan më pak se 1 kilometra nga vendi ku u vran vëllezërit Haxhia dhe autorët dyshohet se u larguan në të njëjtin drejtim. Në Lezhë është arrestuar autori i vrasjes të dy fisht, ndërsa ai vllai është shpallur në kërkim pasi ndihmoi në fshehjen e krimit. 40 vjeçari Aleksandër Përdoda kishte qëllim të qëllonte rapsodin Kol Murani, pasi me të kishte konflikte për një tokë në fshatin Lalm, por plumbat kapën edhe bashkëfshatarin Preng Simoni. Ethet e pronës duket se fshihen edhe pas krimit të dy fisht ndodhur gjatë ditës së hënë në Lezhë, ku një person ekzekutoi dy të tjerë për shkak të një konflikti për një tokë ar në fshatin Lalm të Lezhës. Autori i vrasjes së dy fisht në pyllin e fshatit Lalm të Lezhës është vënë pranga. I arrestuar është Aleksandër Përdoda, ndërsa është shpallur në kërkim i vëllai Edmond Përdoda, i akuzuar për përkraje të krimit. Pa kaluar 24 orë nga krimi i rënd që u mori jetën dy personave, 40 vjeçari Përdoda u prangos nga policia pasi ishte shpallur në kërkim me akuzën e vrasjes së Kol Muranit dhe e bashkëfshatarit të tij 55 vjeçarit Preng Simoni, ndërsa i vëllai kërkohet me dyshimin se ndihmoi për fshehjen e provave. Mësohet se vrasësi kishte si shënjestër rapsodin Kol Murani, pasi së bashku kishin konflikte të vjetra pronësie për një tokë are në fshatin Lalm. Ishte ky motivi për të cilin dyshohet se 40 vjeçari qelloi me armë zjarrin mbi Muranin, duke e vrarë dhe bashkëfshatarin e tij Preng Simonin. Nga hetimet është zbuluar se dy viktimat nuk kishin asnjë precedent dhe konflikte të mëparshme me njëri tjetrin, ndërsa për Aleksandër Përdodën ky krim nuk është i pari. Edhe më herët ai ka qenë person me precedent kriminal. Ai ka qenë i arrestuar në vitin 2019 pasi ka qelluar me armë zjarri në drejtim të mjetit me drejtues shtetasin me inicialet MF, por më pas është liruar. Kol Murani dhe shoku i tij, 55 vjeçari Preng Simoni, ishin nisur të shkonin drejt fshatit të vendlindjes për të parë shtëpitë e tyre të vjetra. Vonesa prej disa orësh dhe mospërgjigja e telefonatave bëri që familjarët të nisnin kërkimet. Ishte djali i Kol Muranit i cili gjeti trupat e gjakosur dhe të pajet nga të shtënat me armë. Në vendin ku u gjetën dy viktimat, policia zbuloi po ashtu edhe disa gëzhoja, një motorciklet si dhe një korse bari. Uniformat blu nuk kanë mundur ende të gjejnë armën e krimit, ndërsa vijojnë edhe kontrollet për kapjen e Edmond Përdodës, vëllait të autorit të krimit. Punojësi i një fast foodi në rrugën Muslim Shyri në Tiranë është plagosur me thik nga kolegu i tij dhe shkak është bërë pagesa që dy të rinjt kanë marrë gjatë kohës së izolimit. Arrestohet autori i krimit. Situata e pandemisë së koronavirusit duket se ka sjellë jo vetëm probleme financiare, por dhe konflikte që degenerojnë në përdorimin e dhunës dhe armëve. Diçka e tillë ka ndodhur të hënën në një fast food në Tiranë në rrugën Muslim Shyri, ku punojësit e tij janë ngritur për pagën e luftës. Nga konflikti i punëtorëve, njëri prej tyre, një 23 vjeçar, u plagos me thik. Për ngjarjen në Prangaran, 27 vjeçari Alban Gaçi dhe Reis Osmonian, 21 vjeç, ndërsa i plagosur mbeti 23 vjeçari Renato Shaulli. Ky i fundit mori një plag në brinj. Fatmirësisht ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën dhe kalon në ambientet e spitalit. 23 vjeçari punonte kamarier në këtë biznes dhe gjatë kohës së izolimit, kur shërbimi në fast food ishte ndaluar, ai punonte vetëm si operator që merrte porosit nëpërmjet telefonit, ndërsa Alban Gaçi punonte si shpërndarës me motor të fast foodeve. Në ditë normale ata ndalin një pjesë të pagesës së bashku, ndërsa me kushtet e reja të vendosura për shkak të pandemisë, kjo nuk ndodhi, duke shkaktuar një konflikt mes tyre fillimisht verbal. Në këtë situatë ka ndërhyrë pronari, i cili ka kërkuar largimin e motoristit nga puna. Ky i fundit është rikthyer në biznes disa minuta më vonë, i shoqëruar nga shoku i tij Reis Osmonia dhe ka plagosur me thik kamarierin Renato Shaulli. Menjëherë është thirrur policia, e cila ka kontrolluar zonën dhe ka arrestuar në flagrancë autorët. Një plagosje me armë zjarri ka ndodhur pas ditën e kësaj të martë në hyrjen e qytetit të Shkodrës. Një 50 vjeçar është plagosur me armë duke marrë plagë të rënda në qafë dhe në dorë. Ngjarja ndodhi pranë urës së re të Bunës në Shkodër. I plagosuri 50 vjeçari Gëzim Bici u transportua me autoambulancë në spital dhe ndodhet në reanimacion. Rreth një orë pas ngjarjes, policia shoqëroi autorin e dyshuar, por
nuk bëhet e ditur identiteti i tij. Paraprakisht dyshohet se ngjarja ka ndodhur për konflikte pronësie mes të plagosurit dhe autorit. Çështja penale e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri është shtyrë, trupi gjykues vendosi shtyrjen për në datën 13 maj, me argumentin se seanca nuk futet te kategoria e emergjentëve sipas parashikimeve referuar situatës Covidit, ndërsa avokati mbrojtës i Tahirit u tha gazetarëve se nuk ishin lajmëruar të gjitha palët. Gjykata e posaçme e apelit vendosi të shtyjë më 13 maj procesin gjyqësor ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish-drejtorit të policisë së Vlorës Jael Qela. Treshja gjykuese e kryesuar nga Albana Boksi e konsideroi çështjen si jo urgjente, sipas parashikimeve të aktit normativ të miratuar nga qeveria, që pezullon një sër procesesh gjyqësore gjatë situatës së pandemisë të krijuar nga përhapja e Covid-19 në vendin tonë. Avokati Maksim Haxhia, i cili përfaqëson në proces interesat e ish-ministrit të Brendshëm, u tha gazetarëve se gjykata gjithashtu nuk kishte bërë të mundur njoftimin e të gjitha palëve, duke nënkuptuar se pikërisht për këtë arsye në seancë mungoi Sajmir Tahiri, i cili më herët ka zgjedhur të përballet personalisht me drejtësinë, duke deklaruar se do ta fitojë i vetëm betejën e tij, atë që e ka konsideruar si betejën e jetës. Për gjatë kësaj kohe, kur pritet edhe të zhvillohet seanca e radhës, gjykata do të shqyrtojë një kërkesë të paraqitur nga avokatët e Jael Qelës, ky i fundit në arati që prej nisjes së hetimeve ndaj tij. Avokatët këmbgulin për përjashtimin e treshjes gjykuese, me arsyetimin se janë në konflikt të hapur interesi, përderisa kanë shqyrtuar çështje të tjera me persona apo të pandehur të bashkëlidhur me ish-ministrin e Brendshëm dhe ish-drejtorin e policisë së Vlorës. Nëse kërkesa e avokatëve të Jael Qelës do të pranohet, atëherë gjasat janë që procesi ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri të hyjë në një rreth vicioz. Kjo për faktin se numri antarëve të gjykatës së posaçme të apelit është reduktuar në vetëm 6 të tillë dhe pjesa dërmuese e tyre janë përfshirë në shqyrtimin e kërkesave që kanë të bëjnë pikërisht me këtë çështje. Nëse kjo ndodh, atëherë do duhet ndërhyrja e Këshillit të Lartë Gjyqësor për t'i dhënë zgjidhje situatës, çka në fakt do të jetë mjaft e vështirë, sepse qeveria e gjyqësorit ka kërkuar për një tjetër çështje mendim nga Kuvendi i Shqipërisë dhe gjasat janë të ketë dhe të nevojiten ndryshime ligjore. Sajmir Tahiri është cilësuar fajtor në shkallën e parë në shtator të vitit kaluar për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe u dënua me 5 vite burgim për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi u reduktuar në 3 vite e 4 muaj dhe më pas treshja gjykuese e kryesuar nga aso kohe nga Ardit Mustafaj vendosi ta dërgojë në shërbim prove për një periudhë 3 vjeçare. Sajmir Tahiri ka kundërshtuar akuzat e prokurorisë dhe ka deklaruar se do të përballet dhëm për dhëm me drejtsinë shqiptare. Prokuroria e posaçme akuzon ish-ministrin e Brendshëm dhe ish-drejtorin e policisë së Vlorës për favorizim të grupit kriminal Habilaj në trafikun e drogës. SPAK ka kërkuar dënimin me 15 vite burg për të shumë kërkuarin Domart Konjari. Sipas prokurorisë, Konjari krijoi dhe drejtoi në Francë një organizatë kriminale që trafikonte sasi të konsiderueshme kokainë. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar shpalli pretencën dhe kërkoi dënimin me 15 vite burgim për të shumë kërkuarin Domart Konjari. Prokurori Edvin Kondili tha se i pandeuri krijoi dhe drejtoi në Francë një organizatë kriminale dhe trafikoi sasi të konsiderueshme kokainë. Në dosje thuhet se në bashkëpunim me shtetas të huaj francez, spanjoll dhe maroken, Konjari trafikoi sasi të mëdha kokaine nga Franca drejt Spanjës dhe Italisë. Autoritetet franceze hetuan të cilësuarin si kreu i organizatës kriminale dhe dokumentuan të paktën 16 episode të trafikut të kokainës. Përmes avokatit të tij Vladimir Meçe nga Aratia, i pandeuri i mohon akuzat dhe pritet të paraqesë seancën e radhës konkluzionet e mbrojtjes. Domart Konjari është konsideruar nga drejtësia franceze si baron droge dhe me kërkesën e autoriteteve atje. Ai u arrestuar në vitin 2015 në Shqipëri. Pas muajsh qëndrimi në paraburgim, ai u lirua nga gjykata e apelit për krime të rënda për një mangësi në dokumentacionin e mbritur nga Franca. Vendimi i gjykatës solli reagime të forta, ndërsa autoritetet shqiptare u detyruan të kërkonin ndjes shtetit francez. Gjykata e Tiranës ka shpallur vendimin për Ardian Serezin dhe Deniz Demirin, të cilët ishin në akuzë për vrasjen e biznesmenit Memli Begalla. Deniz Demiri është cilësuar fajtor për vrasje dhe u dënuar me 25 vjet heqje lirie. Serezi u lirua nga akuzat pasi ishte prokuroria ajo e cila autoroq
përderisa nuk kishte prova që ta implikoni në krim. Gjykatësi Altin Abdiu urdhëroi që aktet për Serezin t'i kthehen prokurorisë, çka nënkupton që për lirimin e të pandehurit duhet të shprehet një tjetër trup gjyqësore. Vrasja e biznesmenit Begalla ndodhi në shkurt të 2018-ës. Ai u vra me një plumb në kokë në parkingun e pallatit ku po jetonte në rrugën Nikola Tupe. Si të dyshuar për krimin, policia kapi në atë kohë shtetasin Denis Demiri dhe Ardian Serezi. Nga veprimet e dokumentuara rezultoi se shtetasi Denis Demiri ka kryer ekzekutimin e Memli Begallës. Pista kryesore ku fokusuan hetimet është ajo e borxheve që nuk ishte shlyer viktima. Pak ditë pas ngjarjes së rëndë të ndodhur në Kamës, ku një 3 vjeçar u dhunua barbarisht, në emisionin Me zemër të hapur në News 24, ka ardhur dëshmia e hallës të fëmijës. Ajo thotë se nëna e fëmijës është e dhunshme, ndërsa babai 3 vjeçarit kërkoi të vendosë vetë drejtësi. Në studion e emisionit Me zemër të hapur, për herë të parë familjarët e voglushit 3 vjeçar thyen heshtjen. Përballë autores Evis Ahmeti, halla e fëmijës ka deklaruar se ky fëmijë është dhunuar edhe herë të tjera nga ama, ku kjo e fundit edhe është denoncuar disa herë nga vjera e saj për dhunë ndaj fëmijëve. Asnjëherë nuk u mor asnjë mas për të. Me lot në sy, apelon për ndihmë dhe zbardhjen e gjithë kësaj ngjarje të rëndë. Do doja të dija, të paktën sipas mediave dhe portaleve, 3 vjeçari ka mundur të flasë disa fjalë me mjekën që e ka pritur në momentet e para. Po, në momentet e para, por ato fjalë i ka përsëritur dhe sot motrës time kur e kishin lëvizur dhe kishte bërtitur nga dhimbjet, edhe motra i kishte thënë qa ke, i kishte thënë më rrau mami dhe babi, kaq. Ju pretendoni se edhe më parë ka ekzistuar dhuna, ka investiguar gazetari Anila Hkmataj dhe është lidhur me qendrën shëndetësore në Kamës dhe nuk rezulton të jetë paraqitur fëmia. Atëherë jema ka gënyer që ai ra nga divani dhe më mori Alfredi në telefon dhe e çova në Kamës. Atëherë ka gënyer, thjesht ka rënë. Atëherë nuk e di se kush gënjen, por ne kemi informacione të sakta nga qendra shëndetësore, nga komunikimi që ka pasur me qendrën shëndetësore të Kamës. Nuk e ka çuar fare, nuk e ka çuar. E kanë përmendur e kanë dhënë ashtu. Mirë, do presim me dashur. Ajo që më intereson mua, duhet të bëj thirrje të gjithë trupit gjykues që është që po merret me këtë çështje, prokurori, polici, gjithë çfarë janë, duam që të marrë dënimin e merituar, atë që meriton. Por nuk ka munguar edhe reagimi i njërës prej dëshmitareve, e cila ka pohuar në studio se ditën e ngjarjes ka parë një erkun me fëmijë në duar, i cili nuk reagonte fare për shenja jete. Ajo pohon se në trupin e fëmijës ka pasur mjaftueshëm shenja të nxirjes dhe mavjosjes. Por aty ishte dëgjuar edhe një debat me zë të lartë midis bashkëjetuesit dhe mjekut të ambulancës, pasi bashkëjetuesi nuk pranonte të shoqëronte fëmijën drejt spitalit. Kam parë zotërin me fëmijë në krah. Sa ka qenë ora? Nuk e mbaj montorën afërsisht, po besoj që nga 10 mos gabofsha diçka e tillë. Po? Fillimisht kam kujtuar që e ka përplasur ndonjë makinë, sepse kishte shenja në trup. Po? Fëmia ka qenë që aty në gjendje kome. Konkretisht pas sytë e mavjosura edhe trupin me shenja. Së bashku me fëmijën e ka marrë ambulanca. A kishte lajmëruar ambulancën? Zotëria nuk ka dashur hyj në ambulancë, po e ka marrë doktori ambulancës me zor. Por kjo ngjarje është jo vetëm e pasbardhur ende nga ana e drejtësisë, por ajo që është më e rëndësishme është shëndeti i 3 vjeçarit, i cili brenda 72 orëve mjekët janë shprehur se do t'japin edhe përgjigjen përfundimtare në lidhje me rrezikshmërinë ndaj jetës. Me Rudina Dervishin do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë tani, Voice of America për të rejat më të fundit. Rudina, përshëndetje. Përshëndetje, Nisida. Shtëpia e Bardhë parashtroi planet për të shtuar kapacitetet e testimit për COVID-19 që shihet sidomos dëshmëri për hapjen e ekonomisë dhe të bizneseve, duke ja u kaluar këtë përgjegjësi guvernatorëve të shteteve. Si kanë reaguar guvernatorët dhe sa shtete janë gati të rihapen? Po, Nisida, qeveria federale publikoi dje në fakt udhëzime të reja në nivel kombëtar këto, duke ju kaluar përgjegjësinë para shteteve amerikane për të kryer testet për COVID-19. Duhet themi se mungesa e testimeve të zgjeruara ka qenë një nga pikat kritike për administratën, ndërsa rastet e identifikimit me COVID-19 në Shtetet e Bashkuara
vazhdojnë të rriten dita ditës. Disa shtete në fakt kanë thënë se ende nuk kanë kapacitetin adekuat të testimit për të monitoruar siç duhet shkallën e virusit dhe për të parashtruar pasaj hapat apo etapat e hapjes ekonomive të tyre. Një numër guvernatorësh gjithashtu kanë hezituar të rihapin ekonominë sepse janë të shqetësuar se numri i rasteve të koronavirusit në shtetet e tyre do të kthehet ose do të rritet nëse distancimi shoqëror zbutet para kohe. Presidenti Trump mbrojti planet e administratës së tij duke thënë se Shtetet e Bashkuara janë në pozicion më të mirë dhe kanë bërë në fakt më shumë testime se sa çdo vend tjetër në botë. Administrata e tij tha se do të dyfishojë dhe në disa raste do të trefishojë aftësinë e testimit, megjithatë pritet për të parë se sa e shpejt do të jetë kjo, sa shpejt do të arrihet të rritet kapaciteti i testimit, pasi kemi dëgjuar për një rritje të kapacitetit testimit për një kohë të gjatë. Megjithatë nuk ka një datë të saktë se cilat shtete do të kenë mundësi ta zgjerojnë këtë testin e diagnostikimit apo testin për antitrupat. Disa shtete megjithatë po lëvizin më shpejt se të tjerët, janë 12 shtete amerikane që kanë filluar të hapin bizneset ose që priten të hapin ato së shpejti. Guvernatori i New Yorkut Andrew Cuomo megjithatë tha se masat dhe koha për udhëzime të relaksuese në shtetin e tij, shteti më i goditur nga virusi këtu në Shtetet e Bashkuara, do të bëhet në bazë të shkallës së shtrimeve në spital, testimit të antitrupave dhe shkallës së infeksionit në përgjithësi. New Yorku i ka masat e izolimit në efekt deri në 15 maj, por nuk ka dhënë ende një datë fikse se kur është në gjendje të rihapet për biznes, dhe guvernatori i Kalifornisë, shteti më i populluar këtu në Shtetet e Bashkuara, gjithashtu i përballur me presionin e biznesit për të rihapur, se do të tras një konferencë me pronarët e bizneseve për të hartuar planet e rihapjes, megjithatë nuk ka ende një datë fikse për këtë. Nga ana tjetër, prokurori i përgjithshëm i Shtetet e Bashkuara William Barr ka udhëzuar prokurorët federal që të jenë në vëzhgim për urdhra tepër kufizuese të izolimit nga shtete të ndryshme që mund të shkelin të drejtat kushtetuese të njerëzve. Në një memorandum të publikuar dje, zoti Barr pranoi se ndërsa kufizimet janë të domosdoshme dhe të duhura për të luftuar pandeminë, të tjerat mund të shkojnë shumë larg sipas fjalëve të tij. Rudina, si po ecin planet e qeverisë federale për të ndihmuar bizneset e vogla të marrin ndihmë financiare për të mos falimentuara? Është ndihma e dhënë nga qeveria e mjaftueshme? Është e vështirë të thuash në këto momente nëse kjo ndihmë do të jetë e mjaftueshme. Ndihma ka qenë në 2 programe. Programi i parë ishte prej $360 miliardë, ndërsa programi i dytë që sapo filloi këtë të hënë ishte prej $310 miliardë, pra duket ky injektimi i këtyre fondeve nga qeveria federale për të ndihmuar bizneset që nuk arritën të marrin asgjë nga programi i parë, dhe kjo në fakt për shkak se kishte disa paqartësi në udhëzimet e dhëna nga qeveria për kompanitë që mund të aplikonin për këto fonde. Në fakt shumë kompani që ndoshta nuk e kanë aq të nevojshme këtë ndihmën e qeverisë arritën të aplikonin dhe arritën të marrin këto kredi që duhet themi se kanë shumë lehtësira, dhe në qoftë se kompanitë me më pak se 500 njerëz nuk do t'i shkurtojnë njerëzit nga puna për një periudhë 2 mujore, ato kredi që tash janë në një nivelin e 1% për t'u kthyer qeverisë, mund të jepen falas, pa mund të jenë jo më kredi, po mund të jenë grante për këto biznese. Sekretari i Thesarit, Steven Mnuchin, doli sot në fakt dhe tha se kompanitë që kanë marrë më shumë se $2 milion kredi për biznesin e vogël do të auditohen dhe mund të përballen me përgjegjësi penale nëse rezulton se nuk kanë aplikuar me të drejtë për paratë e ndihmës qeverisë, dhe
Komentet e zotit Mënuçin vinë ndërsa shtohen në fakt reagimet mbi këto kompanitë e mëdha, që në fakt janë kompani që edhe tregtohen në bursë dhe që kanë arritur të marrin miliarda dollar kredi, pasi e dim që këto kompanitë e mëdha kanë një armatë të tërë avokatësh apo llogaritarësh dhe kanë mundur të shfrytëzojnë ato paqartësi të ligjit, domethënë, edhe kanë arritur të marrin kredi, mirëpo tashti duhet që t'i kthejnë këto kredi. Kanë në fakt një numër kompanisë që kanë arritur të marrin kredi të pamerituara, siç mund t'i quajmë, edhe kanë arritur t'i kthejnë. Një nga këto kompani për shembull ishte ajo ekipit basketbollit të Los Angelesit Lakers, që ka marrë një kredi prej 4.6 milion dollarësh. Zoti Mënuçi ndoli sot dhe tha se qëllimi i këtij programi nuk ishte mirëqenie sociale për biznesin e madh dhe i inkurajoi të gjitha kompanitë e mëdha të fillojnë t'i kthejnë këto kredi, përdyshe do të përballen me pasoja penale. Faleminderit shumë Rudina për lidhjen e drejtë për drejtë që patëm bashkë. Faleminderit juve. Do të vjojmë me të tjera informacione tani. Numri të sëmurve me COVID-19 në vendin ton është rritur me 14, duke quar totalin e tyre në 750. Mëngjesin e sotëm ndroi jetë një 52 vjeçar nga Kruja, i cili bëhet viktima e 30. Në të dy spitalet COVID po marrin mjekim 32 pacient, ndërsa janë infektuar edhe 2 të dënuar nga paraburgimi 302. Një 52 vjeçar nga Kruja, i cili mbaj prej 8 ditësh i intubuar në reanimacionin e spitalit COVID-1 në Tiranë, ka humbur betejën me sëmundjen. Ai është viktima e 30 në vendin tonë si pasojë e koronavirusit, ndërkohë që numri totali të infektuarve ka shkuar në 750 me 14 rastet e reja të zbuluara në Tiranë, Krujë dhe Shkodër. Gjatë 24 orëve që lan pas, janë testuar 267 persona të dyshuar me COVID-19. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 14 raste pozitive, nga të cilat 7 janë në Tiranë, 5 në Krujë dhe 2 raste në Shkodër. Mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë një 52 vjeçar nga Kruja me inicialet SB, i cili ka qëndruar për 8 ditë në reanimacion i intubuar në spitalin infektiv. Në të dy spitalet COVID, aktualisht po marrin shërbim 32 pacient. Në radhët e të infektuarve përveç të dënuarve të burgu 313, ka patur edhe në paraburgimin e 302-shit në Tiranë. 2 të burgosur kanë qenë në paraburgim dhe janë transferuar. Lajme të mira sa i përket fëmijëve dhe grave shtatzan të infektuara. Nuk kemi pasur dhe nuk kemi fëmijë të shtruar në spital, ndërkohë që kemi 11 fëmijë të shëruar nga 30 që janë testuar pozitiv. 4 gra shtatzana të cilat kanë qenë të prekura me COVID-19, 3 prej tyre tashmë janë të shëruara. Bluzat e bardha apelojnë për distancim social, ndërsa pohojnë se po kryen analizat serologjike fillimisht për personelit shëndetësor dhe në përfundim do të bëhen të ditura, çka do të tregojnë më shumë për imunitetin ndaj virusit COVID-19. Kryeministri Edi Rama ka bërë të qartë se deri kur të dalë vaksina kundër koronavirusit, jeta në vend do të jetë në kushtet e kujdesit maksimal. Në emisionin Real Story të gazetarit Sokol Balla, shefi i ekzekutivit vlerësoi rolin e presidentit të Republikës Ilir Meta, ndërkohë që krejt ndryshe komentoi qëndrimet e opozitës. Deri kur të gjendet vaksina që do të mund koronavirusin, jeta do të vazhdojë në kushte jo normale. Deklarata u bë nga kryeministri Edi Rama në emisionin Real Story të gazetarit Sokol Balla. Kreu i qeverisë tha se për shkak të situatës së vështirë, hapja do të jetë e kujdesshme. Në varësi nga mënyra si ne i qasemi në vazhdim kësaj lufte dhe në varësi nga mënyra se si e thash, njerëzit do të sillen në të përditshmën e tyre, sepse përderisa nuk do të kemi vaksinën, do të kemi virusin mes nesh. Dhe përderisa do të kemi virusin mes nesh, nuk do të mund të kemi një normalitet si ai që kishim përpara se sa të fillonte kjo luftë, por do të hymë në një fazë ku do të kemi një lloj normaliteti të ri me
një numër të caktuar kufizimesh. Kryeministri sqaroi se me nisjen e aktivitetit tregtar dhe ekonomik, për momentin nuk mendohet të ketë një paketë të tretë ndihme. Kemi dhënë 3 paga luftes që kemi quajtur, dhe natyrisht të jenë pagë minimale, nuk mund të jenë pagë maksimale. Por mos harrojmë që ndërkohë një pjesë jo e vogël e atyre që përfitojnë nga do 3 paga janë kthyer në punë. Po kështu dhe paketa e dytë me atë 400.000 lekshin direkt në dorë për jo pak, po 176.000 njerëz, të cila i shtohet pagës së luftës për 60.000 disa qindra njerëz. Bëhet fjalë për individ që në të shumtën e tyre janë kthyer në punë tani më apo do të jenë në punë në javën e ardhshme. Rolin e presidentit të Republikës, shefi ekzekutivit e vlerëson pozitivisht, duke thënë se po bën gjën e duhur në këtë luftë të përbashkët. Por fatmirësisht në këtë fazë spaku presidenti i Republikës ka bërë dhe po bën gjën e duhur. Dhe kjo nuk është shumë, por nuk është dhe pak. Kur pyetet për rolin e opozitës, kryeministri nuk le pa thumbuar. Për Ramën kjo është e vetmja opozitë që flet lloj-lloj broçkullash. Opozita fatkeqësisht ka humbur deri tani një mundësi të artë për të bërë detyrën ka shi adheut, ka shi popullit, ka shi njerëzve dhe për të ngritur stekën e nivelit vetë. E ka humbur sepse faktikisht është vetëm opozitë që flet për çuarje prapahekurave, për dosjen prokurori, për korrupsion me tendera dhe lloj broçkullash tilla. Debatin për nevojën e rritjes së testimeve në popullat, Rama e sheh si humbje kohe. Sipas tij, ajo që vlen në fund të ditës është rezultati, që deri tani për qeverinë dhe institucionet përgjegjëse është shumë pozitiv. Edhe pse këtë javë u hapën shumë biznese, tregtarët nuk janë të kënaqur me xhiron ditore. Sipas tyre, qytetarët nuk po blejnë asgjë dhe si arsye japin papunësinë dhe pasigurinë e qytetarëve për të ardhmen shkaktuar nga pandemia Covid-19. Nga ana tjetër, qytetarët shprehen se kanë frikë të shpenzojnë në këtë kohë për shkak se nuk dinë se çfarë do të ndodhë më tej. Kjo e martë ishte dita e dytë kur shumë biznese ngritën qepenat pas një kohe të gjatë ku kanë qëndruar mbyllur, por apo shkojnë qytetarët për të blerë. News 24 ka bërë një vëzhgim në rrugët e kryeqytetit, ku ka pyetur bizneset nëse kanë shitje, por edhe qytetarët nëse kanë shkuar për të blerë apo jo. Rrugët kanë njerëz, por bizneset nuk kanë xhiro. Dyqanet që për 40 ditë kishin ulur qepenat, sot janë hapur por mbeten bosh. Shitësit presin qytetarët, të cilët hynë e dalin duke mos bler asgjë. Një ditë pas hapjes së dyqaneve, tregtarët e justifikojnë mungesën e blerësve me situatën e krijuar nga Covid-19, e cila ka sjellë papunësi dhe pasiguri tek njerëzit. Ata kërkojnë që shteti të ndërmarrë politika për të mbështetur më shumë biznesin, i cili ka filluar të paguajë taksat dhe qirat, ndërkohë që nuk ka shitje. Zonjë, ju keni hapur që nga dita e djeshme pra prej të hënës biznesin tuaj. A ka pasur qytetarë të interesuar për të blerë mallin tuaj? Ka pasur po shumë pak, domethënë nuk kanë lekë, është mungesa e lekut. Kurse sot është më e pak lëvizja se dje, domethënë. Dje ishte pak ishin më të interesuar, domethënë thjesht për të parë apo kështu nga që ishte një periudhë shumë e gjatë kohe, kurse sot është më pak lëvizja dhe mendoj që ne thjesht jemi hapur, por nuk ka punë. Nga ora 8 dje dhe sot, asnjë njerëz s'ka hyrë në dyqan. S'ka pas fare lëvizje për punë. Rrugës kanë kaluar njerëz, po për punë asnjë. Edhe leku ka rënë, se janë drejtuar drejt ushqimeve, është normal se jemi familjarë edhe ne, po edhe nuk ka të ardhura Shqipëria për të përballuar këtë papunësi 2 mujore? Punë nuk ka fare. Mund të kenë ndaluar 2-3 veta, vetëm shikojnë dhe ikin me kokë të ulur. Thot kryeministri që nuk jemi greku ne. Po greku kishte në recension para 4-5 vjetësh, që përfaqe zezë. Si e morën veten? Nuk vjedhin. Nuk vjedhin. Po ja erdhi ai qiras. Tha 15 ditë të prillit apo ta fal, tha po unë e dua lekët, as do unë me atë rrogë jam, me këto ushqem, tha do unë kam 2 vajza. Hapja është bërë që mos paguaj ai më. Nuk është bërë për të ndihmuar biznesin. Po s'filloi ti puna, po s'filluan komplet, të dali populli të lëvizi, çfarë kush do marrin zogjt? Pemë do blej gjëra, kush do blej?
Ky është problem që, siç e shikojmë ne, do të zgjasë, do të një ndërhyrje. Patjetër ndërhyrja pritet nga shteti, sepse aty kemi sy të gjithë, Mikel, sepse ne vetëm nuk është se mund të bëjmë në gjë të madhe. Momenti që ti nuk bën xhiro, në fund ditës është qiraja, janë taksat, janë gjitha me fel që nuk ka ndryshuar si gjë. Ato shpenzime janë siç kanë qenë përpara, kurse xhiro është 70% më pak. Prisja që nuk do hyjë njëri në dyqan, me atë që prisja është mirë. Me fjalë, kanë hyrë, kanë bërë sefte, ka pas si farë shitje, nuk bëhet fjalë për shitje që kanë pas bëhet fjalë fare. Siç ka mund ka tjerë gjithë që si do jetë ardhmja, mos shpenzoj shumë lekë, paktën të vetëm bukën, kurse këtu përdesa arrit ai që ka tendencë me bek pucën, do thotë që ka i farë tendencë lëvizje dhe inshallah kështu vazhdosh, mos të jetë deri ke buka dhe të mbledhi lekun se ka frikë. Nga ana tjetër, vetë qytetarët rrëfejnë se nuk kanë shkuar në dyqane për të blerë, sepse i friksohen së ardhmes dhe nuk duan të bëjnë shpenzime sipas tyre të panevojshme. Të tjerë thonë se nuk kanë para për të blerë produkte përveç ushqimeve të përditshme. Jeni hapur që 10 dyqanet, keni shkuar për të bërë pazar, jeni interesuar për diçka? Jo. Po pse? S'kemi të ardhur. Jeni interesuar për diçka, për një produkt që ju duhet? Jo, me thënë drejtën. Sinqerisht nuk e shtroj tavolinën me ato gjëra që e kam shtruar dikur. Rezervojmë sepse nuk dihet deri ku do shkojmë, se kemi dhe të afërm që duhet të ndihmojmë. Nëse djali im do ishte i martuar, do drejtohej te unë për ta ndihmuar, sepse është një rrok shumë fikse, që se do ishte edhe me qira, kuptohet dhe më keq. Shumica janë kështu. Njerëzit po kursejnë. Nuk diskutohet, prandaj po them, unë them akoma nuk kemi në fillim. Se ku do shkojmë? Thuhet do hapen bizneset pa njerëz, si duket i shmanget një pagese që qeveria ka premtuar. A keni shkuar për të blerë diçka? Jo. Po pse? Para punës nuk më është dashur gjë. Dhe dyta, është kohë që duhet ta kemi lekun se nuk e di çfarë bëhet. Gëzimi i tregtarëve për hapjen e bizneseve të tyre nuk zgjati shumë. Ata thonë se nëse situata vazhdon e tillë, do të mbyllin përsëri qepenat dhe në rastin më të keq do të falimentojnë. Për shkak të situatës krijuar nga Covid-19 dhe kur në vendin tonë është hapur kategoria e dytë e bizneseve, qeveria ka krijuar task force-ën e cila do të kontrollojë nëse bizneset i zbatojnë protokollet e sigurisë. Nëse masat nuk zbatohen, për bizneset do të ketë ndëshkime. Qeveria me anë të një vendimi të miratuar në 25 prill ka krijuar task force-ën e cila do të merret me kontrollin e bizneseve, që ka nisur aktivitetin këto 2 javë. Për shkak të situatës së krijuar nga pandemia, bizneseve është kërkuar të zbatojnë një protokoll të rrept për të parandaluar përhapjen e virusit. Krijimi i task force-s do të operojë si një strukturë e përkohshme për garantimin e zbatimit të protokolleve të sigurisë në njësi tregtare, të lejuara të ushtrojnë aktivitetin për periudhën e pandemisë. Në bazë të vendimit, task forca kryesohet nga kryeministri dhe në përbërje të saj ka 7 ministri. Pranë kësaj task force funksionon njësia operacionale e cila do të kontrollojë në terren të gjitha aktivitetet për të parë nëse ato i zbatojnë protokollet e sigurisë. Në rast se kjo njësi konstaton shkelje të protokolleve të sigurisë në njësi tregtare të lejuara të ushtrojnë aktivitetin për periudhën e pandemisë, i raporton këto shkelje pranë institucioneve kompetente për marrjen e masave përkatëse. Çdo biznes ka protokollin e tij që do të kontrollohet nga task forca. Kështu me protokoll të kuq renditen biznesi fason dhe call centerat, me kod të verdh institucionet financiare, bankat dhe tregjet e hapura, me kod jeshil renditen dyqanet e veshjeve, marketet dhe shërbimi taksi. Periudha e veprimit të task forces dhe e njësisë operacionale do të jenë deri në përfundim të periudhës së epidemisë së shkaktuar nga Covid-19. Një numër i madh biznesesh janë lejuar të nisin punën në kuadër të planit të hapjes graduale të ekonomisë. Brenda fashës së orarit 5 mëngjesit deri në 17:30 ka rinisur aktivitetin njësër biznesesh, por ende disa të tjera si lokalet, klinikat dentare, parukerit, kafenet nuk janë hapur, pasi paraqesin vatra të rrezikshme infeksioni. Ndoqët edicionin e lajmeve në News 24. Por për t'u informuar shikues nderuar në çdo moment të ditës, ju mund të klikoni në faqen balkanweb.com duke shfletuar ty online edhe informacionet më të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona.